Hapja për herë të parë paraleles shqipe në shkollën fillore Todor Janev të komunës së Qashkës, si shtam dhe pak më herët ka revoltuar banorët Maqedonas të kësaj pjese, Alsat, përkatësisht kolegja Melihate Rustemi, gjatë gjithë këtyre ditëve ka raportuar lidhur me reagimet e ashpra ndaj paraleles në gjuhën shqipe, edhe pse drejta arsimit është e garantuar me kushtetut. Në studio, i ftuar është Halit Ferati, drejtori i Inspektoratit të Arsimit, për diskutuar pikrisht për problemin apo temi revoltën e prindërve Maqedonas në Qashkë. Zoti Ferati, mirë se erdhët në studion e televizionit Alsat. Mirë se u gjej dhe ju falënderit për ftesë. Zoti Ferati, ju përveç se jeni drejtor, vini edhe nga Qashka, nëse nuk gabohem. Pse gjithë ky reagim, pse gjithë kjo rezistencë ndaj një paralele në gjuhën shqipe? Tham dhe më herë, tani protesta nga rruga është vendosur edhe brenda objekteve fetare. Të janë temë faktikisht shumë të rënda në kohës fundit në rrëthinën e Qashkës dhe Velesit, për arsye se kanë qenë problematika shumë të moshme të cilat nuk kanë pasur një epilog final që zgjedhin këto probleme. Por problemet duhet të kemi efikaz dhe të kemi të sakt. Problemin këtyre paraleve nuk e bëjnë popullata e përgjithshme, po e bëjnë faktore dhe njerëzat e cilat janë përfaqësues të partive politike. Ta thoni janë protestat nxitur. Para se të kalojmë tek ajo kush i nxit dhe pse i nxit, cila është prapavia e këtyre protestave. Deri më tani, këta nxënës, si kanë mësuar, pra nxënës i shqiptar në këtë shkollë të Qashkës, si kanë mësuar? Ato nxënës, dhe më thonë aty bëhet fjalë dikun për 82 nxënës, në bas inspektimeve të mija të 6 data 2023-ës, kanë qenë 76 nxënës shqiptarë, të cilët të gjithë mësimin e kanë ndjekur në gjuhën maqedone, prej klasës parë deri në klasën e 9, të cilët shkeljet drastike të ligjore kanë ekzistuar edhe më herët, edhe opinioni publik ka qenë thjesht i njoftuar, pasi që edhe unë kam qenë këshilltar në atë periudhë, ku edhe çdo herë kam ngritë zërin për këtë shqetësim në përgjithësi, për arsye se ndër çështjet kryesore drejta për arsimim është bazë dhe drejtë kushtetuese. Mbas kushtetutës në fuqi që e kemi aktuale, por çdo herë faktori i pushtetit lokal nuk ka pas atë hapësirën dhe mundësitë dhe të kapë si seriozisht, për arsye se bëhet për një drejt elementare arsimimi dhe pushteti lokal nuk ka qenë opcioni zgjedhjes i këtyre problemeve. Edhe për atë arsye, kjo temë 10 vjeçare nuk ka pas një epilog final, për arsye se njerëzit, faktorët kryesorë të cilët kanë përfaqësuar popullin në përgjithësi, nuk kanë gjenë seriozisht në temën serioze që duhet këtë problematikë të zgjedhim, dhe për fat keq deri me sot thuajse mësimi ende ndjeket në gjuhën maqedone, edhe përtej drejt gjitha procedurave të administrative për herë të parë një paralele në gjuhën shqipe me 7 nxënës shqiptar është aprovuar, por shkaku i protestave, të mobilizimeve të njerëzve të politikës, përfaqësues të policisë të cilët janë argumentum, njerës të punësum nga administrata e komunës, janë me një formë shumë të mobilizuar që mos arrihet kjo e drejtë elementare. Pra mos lehet mas një kush që nxënësit mësojnë gjuhën e tyre amtare. Po, për fat keq, pasi njoftë të gjithë faktoret politike dhe shumicën e populatës përgjithësi, jam atë faktet e mija dhe me gjithë argumentet e mija, pasi që shumicën i njoftë me emër dhe mbi emër, dhe duke par argumentet dhe baziket, ato janë njerëzit që nuk duan që ta bëjnë zgjidhjen. Këtë rast kryetari i komunës dhe përfaqësuesit e VMR-s, pasi që edhe janë pushteti lokal bashkarisht, edhe e pamundsojnë një drejtë elementare e cila është shumë e drejtë elementare, ku edhe shumë herit e ceki, këtu bëhet edhe e drejta diskriminimi i fëmijëve, pasi që ne në ligjet fuqi kemi shumë drejtë elementare, fëmijët e gëzojnë pas kushtetutës e Republikës së Maqedonisë. Ju thatë se problemi është prej më herë, dhe në gjithë këto vite, këta nxënës, tani i thatë janë dikur 80, alfabetin e gjuhës shqipe nuk kanë pasur mundësi ta mësojnë në shkollë, po e kanë qenë të detyruar që të mësojnë që nga klasa e parë në gjuhën maqedonase. Ju, si keni ndjekur mësimin kur keni qenë nxënës, në shqip apo maqedonisht? Unë, fatmir, e kam gjekë mësimin e gjuhës shqipe pasi që një vëllëqishtë ne parë me gëzojmë një shkollë fillore prej klasës parë deri klasën e 9, dhe procesin edukativ arsimore kam gjekë në gjuhën shqipe, dhe kam vazhduar shkollën e mesme në Kumanov, me vetëmin qëllim që të ndjeki në gjuhën shqipe,
Sepse nuk keni pasur mundësi të shkollojnë në shkollën e mesme, në gjuhën shqipe ashtu? Në rrethinën e Veliasit ne për herë të parë një paralele në gjuhën shqipe në gjimnazin e përgjithshëm e kemi në vitin 2008. Dhe sot këtë vit kemi edhe paralelen e dytë në shkollën e mesme ekonomike. Dhe më thonë, gjatë periudhës time nuk kemi pas hapësirë që ndjekim mësimin në gjuhën shqipe bazike që ka qenë e nevojshme, por se kemi pasur. Dhe jemi detyruar në për qytetet ndryshme ku ekziston arsimi me shqip, ku edhe unë kam pas fatin që arsimimin të ndjeki në Kumanov 4 vit. Në çfarë gjuhë mësojnë nxënësit që shtakojnë bashkive të tjera etnike, të themi turqit, bosnjakët e kështu me radhë? Kemi pak më rral. Në komunën e Shashkës shqiptarët janë shumicë, aty janë 51%. Po entikumi i dytë më i madh është popullata maqedonse ku janë 38%. Dhe një të në shkollë ku është problemi serios, dhe më thonë në këtë shkollë shumica nxënësve janë turqë dhe shqiptarë. Dhe më thonë mbas numrit final, dikundin 130 nxënës janë të palës maqedone. Por problematika serioze është për arsye se çdo herë këtë zonë, ku janë institucionet komunale, pale tjetër, çdo herë ka matë opcioni që mos depërtojnë shqiptarët në këtë zonë, pasi që raselejohet një paralele ose e drejt arsimimit shqiptarëve në atë zonë, do të hapim edhe një drejt që nuk duam i të kemi kushi shqiptarë. Dhe më thonë, ekzistojnë ende asi paradoksësh, ku marrin iskinime politike edhe për fatë keqë ka një epilog negativ në përgjësi edhe rendi dhe prisha e qësis në përgjësi në populat, ku janë faktor shumë trishtuese, bashkë për mua edhe si një përfaqësuesja e sejane, ku njërësit relevante nuk e marrin seriozisht që mos bjen prej e provokimet, ku edhe unë i para një javë isha direkt i sulmuar nga një deputet i subjektit politik opozitar me një fjalor që shumë i nivellit e ullet, ku e kam cek edhe në për opinion publikse, ka të bëje ende me ato format shovene, ku bashkëjetesën vetëm e flasim në për opinion publik, por realitet bashkëtesa nuk jeton dhe ende jam suar pala tjetër në atë komunë se ato janë kategori e parë qytetarësh dhe populli shqiptar duhet jetoj si kategori e dytë. Por për fat keq, ka ardhë koha dhe momenti dhe nga jo rrethin të ketë edhe kuadrë të arsimun ku nuk e të lerojnë atë përmbyse që tjenë kategori e dytë e qytetarëve, ose duhet jemi të barabar një gjithë sferat e jetesës, pasi që ajo komunë është një komunë me shumicë shqiptare dhe duhet jemi të barabar pa marë për asysh në cilën sferë. Prinderit në këtë situatë, sa kanë ngritur zërin, sepse tamë dhe më herët është problem jo prej sot, prej më herët. Kur është dashur që fëmit e tyre të shkojnë në shkollë dhe të shkollojnë në gjuhën maqedonase dhe të mohohet e drejta e arsimimit në gjuhën e tyre amtarë? Prindrit, çdo prind dëshiron që fëmija i tij të mësojë në gjuhën amtarë. Por kjo çështje arsimit shumë herët është ngritur si një temë me karakter publik, por zgjidhje nuk ka pasur dhe shumicën e rasteve çdo prind e ka hupur atë shpresën të besuarit që mund vije një kohë ose një periudh që ai fëmija i tij duhet të mësojë gjuhën amtare. Për fat keq edhe ka qenë një shpresë e humbur edhe kërkesat çdo vit kanë qenë shumë timta, ku edhe kanë qenë të obliguar dhe detyruar për arsye se nuk kanë pasur tjetër rrugë dalje. Pasi që ajo komunë është bazike, kjo shkollë është bazike për atë dhe jenë me afërtësi shumë të afërt me 2-3 kilometra deri në 9 kilometra, dhe është një shkollë që është bazike për atë për shumicën e fëmijëve shqiptar, ku edhe janë mbi 82 seceka. Edhe çdo vit, duke mos u zgjedhur ky problem, edhe shpresat të çdo prind është hupur edhe për fat keq shumë prindër janë detyruar largohen. Po pikërisht doja këtë t'ju pyes se sa ka ndikuar ky mohim i një drejte të garantuar me kushtetut që të zbras këtë rajon. Pra, prindërit marrin fëmijët e tyre dhe të largohen sepse atyre u mohohet e drejta shkollimit në gjuhën amtare. Ka pasur raste shumë të asit, për arsye se çdo prind dëshiron që fëmija i tij të jetë bazike arsimimi të jetë në gjuhën amtare dhe ka pasur shumë raste të kohët fundit ku janë larguar nga to rrethina për arsye se mos pasja në procesit edukativ arsimor në gjuhën amtare çdo herit ka pas opsion edhe largimi i paktën 10 familje që unë i njoh nga rrethina ime që janë transformuar në shkup. E gjithë procedura për funksionimin e paraleles është ligjore, apo? Si ka reaguar, ju përmendet pak më parë komunën, me gjitha të, si ka reaguar, ka të reaguar pak të në qoftë një lojnë mbështetje për nismën?
Fillimisht? Për fat keq, pushteti lokal dhe kryetari aktual është pengesa kryesore e mos realizimit 7 vjeçar, pasi që është edhe kryetar komune 7 vit. Dhe duke parë në funksionim të ligjeve dhe në menaxhimit institucioneve lokale, më të çështjen finale dhe feedback-un, kryetari komunës është ndër ato faktorët kryesor i mos zgjedhjes problemit. Por asnjëherë nuk ka dhënë mbështetje për çdo herit ka dhënë mbështetje me karakter publik që do ta zgjidh problemin, po asnjëherit nuk e ka ngritur procedurën për të zgjidhur problemin, po vetëm humbje dhe zvarritje të kohës. Pasi që unë shumë herit e tham edhe isha këshilltar dhe çdo herit ne kishim ballafaqime dhe probleme me njëjtin kryetar, ku çdo herit edhe shumë maheret ka pasur protesta, dhe duke parë si këshilltar se njerëzit e kryetarit komunës janë në nënshkruasit e petacionit për protesta, dhe erdhi deri për çarje adekuate me mua, dhe kjo punë mur për masa më zgjera, për arsye se njeriu që është edhe menaxheri i pushtetit lokal, ose me formë më thush edhe babai i popullatës, pasi që ai është kryesori për gjitha problemet e pushtetit lokal dhe shumicës e popullatës, se për këtë çështje sa është ligjore ose nuk është ligjore, kjo temë ka marrë shumë për masën e për mediumet e palës tjetër, të cilët nuk din që të bëjmë krahasime. Këtu me këto fëmi bëhet fjalë për drejtën e kushtetutës. Dhe zmusmin e me ligjet, kemi arsyetime, është në bazë ligje ose nuk është në bazë ligje. Se akti më i lartë juridik në këtë shtet është kushtetuta. Ku kushtetuta cekën shumë mirë se çdo fëmijë gëzon të drejtën në gjuhën amtare. Dhe këto fëmijë, në bazë kërkesës prindëve shqiptarë, drejtuar drejt institucionit shkollë, ku institucionit shkollë nuk e zbatonte kërkesën e prindëve, ne u detyruam që t'ja marrim ingerencat kësaj shkolle, edhe kryetarit komunës, ajo shkollë menaxhohet direkt nga Ministria e Arsimit aktualisht, vetëm që të jemi në përputhje me ligjeve dhe kërkesa e prindëve shqiptarë të realizohet me pa pengesa administrative, ku edhe tash është çështja epilogu final dhe arsyetimet e tyre dhe palës tjetër se nuk është ligjore. Gjithçka është ligjore, pasi është çdo kërkesë, çdo prindi duhet institucionet të pushtetit lokal po dhe pushtetit qendror duhet që të japin epilog final. Gjithçka është ligjore, gjithçka është në rregull, thoni zoti Ferati, këtë e thotë dhe ministri i Arsimit Jeton Shaqiri, madje ai thotë se paralelja do të funksionojë, por nuk tregon se si do funksionojë kur dyert e shkollës çdo ditë janë të bllokuara nga protestat e banorëve Maqedonas. Për fat keq, aty janë dikundi 50 veta ku shumicën i njohun personalisht. E ceka dhe maheret janë njerëzit e partive politike duke nisur nga VMRO, DPMN, SDSM dhe Levica. Ku unë i posedoj fakte argumente me fotografi. Edhe janë bartur edhe njerëz nga qyteti i Veresit. Kjo është absurde. Pra nuk thone se jo të gjithë janë banorë të Çashkës? Nuk janë shumica banorë të Çashkës. Unë i du të cegi se aty organizatorët e protestës me emër me emër i dikush janë. Pasi që këto njerëzit kryesorët partive politike nuk dalin publikisht, po janë organizatorët e gjithë protestës, duke nisur nga njerëz të punësuar në komunë, shoferi i kryetarit komunës, i punësuar në Ministrinë e Mbrojtjes, polic i sektorit punëve të mbrojtshme Çashk, dhe me thonë, këtu kemi ardhë me një epilogë dhe me fakte, me argumente se edhe policia nuk e krim punë si duhet, pasi që kolegat e vetë janë organizatorët dhe mos ketë rend dhe sigurin atë institucion. Ne në matë shkollë nuk jemi në gjenje jashtë zakonshme. Ne kemi raste kur kemi bojkot shkollave, por në rast që jemi në gjenje si shtetë në mënyrë jashtë zakonshme, ose në gjenje epidemie, ose pandemie. Por me këtë situatë, ne nuk jemi matë situatë, por vetëm një drejtë elementare ku një paralele në gjuhën Shqipe do të funksionojë në gjuhën Shqipe. Dhe si do hapen dyert për këtë paralele, kur kemi protestat të banorëve, kemi zhvendosjet protestës edhe në objekte fetare, në kish, si do hapen, si do shkojnë këta fëmi? Dhe më thonë, ato fëmi shkojnë çdo ditë në shkollë, është problemi këtu të sekët se drejtoresha dhe të punësuar janë çdo ditë në shkollë, por nga 50 prinder, po shumica nuk kanë edhe nxënës në shkollë, dhe bëhet prishja rendit publik dhe bllokimi i çdo të punësuar në shkollë, ku edhe drejtoresha nuk e ka opsionin që të jetë siguruar në shkollë në punë, ajo shkon çdo herë të hasen me pengesa, dhe e ceka dhe maheret, sektori punëve të mbrëmshme nuk e kryen punën si duhet, për arsye se institucioni shkollë ka liqet e vetë në fuqi, ka udhëheqës të shkollës dhe ka kuadrin e vetë,
dhe nuk mundet 20 veta ose 50 veta të aprishin rendin publik në përgjithësi edhe procesin edukativo arsimor. Dhe shpresoj që edhe organet e mëvarëshme të marrin masa më serioze që më tolerojnë çdo kush që të hyjë në institucionin e shkollës të bëjë dasmë çka doin. Shkurt, sepse nuk na mjaftojnë dhe minutat, përjashtu këta 50 banorë që thoni se aq janë, cilët po protestojnë dhe po ngrenë zërin kundër paraleles në gjuhën shqipe, çfarë niveli janë marrëdhëniet ndërtetnike në rajonin tuaj? Marrëdhëniet ndërtetnike janë normale, si gjithmonë, por duhet të kemi të kujdesëm për arsye se edhe nga popullatet shqiptare shumë herë të kërkojnë që njëjtën formë dalin në formë proteste, por ne jemi të kujdesshëm për arsye se ne njerëzit që udhëheqim institucione dhe që jemi përfaqësues niveleve të ndryshme, duhet kemi kujdes që situata shkojë mbas në rregullative dhe mos ketë ndonjë incident ku nesra do të fajsohet dikush ose do të marrë për masa ndryshme dhe kemi unë personalisht jam shumë i kujdesshëm këtë formë. Zoti Ferrati, faleminderit që ishit në studion e lajmeve në Al Sat. Ju faleminderit për ftesën dhe shpresoj se isha i qartë. Faleminderit edhe një herë.